It's your birthday. Brenda festës super luksoze të ditëlindjes së saj, ja sa vjeç ka mbushur Georgina e Ronaldos. Modelja e famshme Georgina Ronaldos ka festuar një ditë më parë 27 vjetorin e lindjes. Bukuroshja ka ndarë me ndjekësit në Instagram imazhe ku zbulon se si e ka festuar në shtëpi së bashku me partnerin e saj ditëlindjen, Cristiano Ronaldo dhe fëmijët e tyre. Gjithashtu vjet re edhe arredimi i shtëpisë me rastin e veçantë për modelen bukuroshe, cila ishte mbushur me buqeta me lule. Faleminderit për kaq shumë dashuri të marr sot dhe gjithmonë, për urimet tuaja më të mira, për vëmendjen tuaj, për detajet dhe mesazhet tuaja të dashura. Jam shumë e fat, ju dua, ka shkruar Georgina në postim. Happy birthday.